400.000 lekë të vjetra, për gjysimin e taksës për 500.000 lekë të vjetra dhe uljen e taksës për pagat mbi 1.5 deri në 2 milion lekë të vjetra, që do të thotë se 56% e Shqipërisë që paguhen do të kenë takë zero mbi pagën, dhe këto janë 56% e forcës së punës të Shqipërisë. Mos harrojmë 56% e forcës së punës së Shqipërisë. Do të hyjë në fuqi ligji për pagën minimale 2 muaj përpara fatit, pra që nga 1 prilli të gjithë ata që janë punësuar me pagë minimale do fillojnë të marrin 320.000 lekë të vjetra në muaj. Qeveria më njëherë do të vendosë edhe pagesën për të kompensuar rritjen e çmimit të energjisë. Ndonë se bëhen shpesh krahasime me vendet e rajonit, ne duhet kemi parasysh se si është situata me taksën e biznesit të vogël dhe të VSH-s në vendet e rajonit. Në Shqipëri për 95.000 biznese TVSH-ja zero, ndërsa në Serbi është 20%, në Maqedoni është 18%. Tatimi me fitimin për bizneset e vogla në Shqipëri për 95.000 të tyre është zero, në Maqedoni 10 dhe në Serbi 15. Sigurimet shoqërore dhe shëndetësore në Shqipëri janë 27.9%, në Maqedoni 42.5 dhe në Serbi 47.5. Norma inflacionit në Shqipëri është 3.9, siç e matin stati, në Maqedoni 7.6, në Serbi 8.8%. Lidhur me pagën minimale që në prill bëhet 32.000 lekë, në fund do t'i dilte një pagë neto të gjithë shqiptarëve që kanë këtë pagë për 28.000 lekësh, në Maqedoni 24 dhe në Serbi 22. Pra qeveria shqiptare ka menduar për të gjithë ata shqiptarë që janë me pagë minimale dhe i ka më të lartë se vendet e rajonit. Të gjitha këto tregojnë se dëryrja e qeverisë po mundson lehtësimin e barrës së taksave në këtë situatë të jashtëzakonshme, e cila nuk vjen si pasojë e tregut të brëndshëm, vjen si pasoj situatës geopolitike. Mos harrojmë që përveç sa e qeveria ngriti dhe dy borde që kanë bënë me kontrolin e çmimeve, apo monitorimin, apo ndërgjegjësimin e konsumatorve lidhur me margjin e fitimit të gjithë atyre që janë tregtar të shumicës me të pakicës ndërmjetës apo prodhues të produkteve kryesore të shportës. Dhe në fakt ky nuk është një model që ndodh vetëm në Shqipëri. Në qoftë se referohemi të dhënave që vijnë nga vendet e tjera të Evropës apo edhe të Ballkanit, do të shikojmë se të gjitha vendet kanë ndërmarrë masa të tilla për të ngrirë margjin e fitimit, për t'i bërë me dije konsumatorët që të kenë vëmendje ndaj atyre që mund të jenë abuzues në këtë moment në treg. Dhe Shqipëria ka bërë të njëjtën gjë. Prandaj edhe Bordi i Transparencës dhe i Monitorimit të Çmimeve të Produkteve Kryesore të Shportës, që u ngrit disa ditë më parë, kishte në qëllim pikërisht këtë gjë. Ndërkohë, dje guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka dalë në një konferencë për shtyp dhe ka treguar për vendimet që po merr banka për të siguruar shëndetshmërinë e tregut financiar në Shqipëri. Dhe në konferencën e tij për shtyp, ai deklaroi disa masa shumë të rëndësishme të bankës, por midis të tjerave ai tregoi që inflacioni në Shqipëri do të vazhdojë të ketë të ritme të larta dhe Banka e Shqipërisë e parashikon deri në 6% për këtë vit. Gjithashtu ai bëri me dije se rimëkëmbja ekonomike e Shqipërisë ka arritur në nivele të tilla që është më e lartë se situata para pandemisë apo tërmetit, çka është një faktor pozitiv për gjitha familjet dhe gjithë tregun e punës në Shqipëri. Gjithashtu, guvernatori i Bankës së Shqipërisë bëri me dije që kreditimi i ekonomisë në muajin shkurt të këtij viti ishte rritur me 11.8%. Do të thotë që gjitha familjet dhe gjitha bizneset kanë pasur më shumë disponueshmëri financiare për të kryer aktivitetin e tyre. Prandaj të dashur koleg, unë besoj që me këtë situatë që kemi sot në Shqipëri, e cila padyshim nuk është një situatë e lehtë, padyshim që kërkon shumë angazhim nga ana jonë, por ama duhet jemi besim plot që ky bashkëpunim që po bën qeveria me furnizuesit e naftës, me bizneset shumicës dhe pakicës. Faleminderit zonja ekonomi. Fjalën e ka zoti Bushati. 5 minuta në dispozicion. Përgatitet zoti Ametaj. 10 minuta do ketë në dispozicion.